I shkri bashkjaku i bashkisë e fusharëzit, Frantucit, administratori i njësisi bal, akuzohen për shpërdorim të tyre dhe shkatrim prone. Ata janë arrestuar me order të spak dhe akuzohen se lejuan hapjen e një rrugë, duke shkaktuar dëm 234 milion lek fond pyor. Pas kryes e veprimeve timore në kuadrë të këti procedimi penal ka rezultuar se në teritorin në juridikcion administrativ të bashkisë fusharës, në kundërshtime të gjithë kuadrën ligjor në fushi, është hapur një segment e ri rrugor dhe 1.8 km dhe gjërësi rreth 5 metra, i cili ka cënuar një sipërfaqe të konsiderueshme të fondit pyor, në pronësitë e kësaj bashkie, si dhe ka dëmtuar rënd terrenin që i përket këti fondi pyor. Dëmi i përllogaritur nga IKMT Shkodër pas inspektimit të kryer në terren, vlera parashitet të për e lartë, i cili përfshin dëmtimin e terenit, si dhe shpillëzimin e si përfaqes regjistruar prana SHK, drejtoria vendore PUK si pasuri të llojit pyll, në pronësi të bashkisë fusharës, ndërkohë vijon procedura ekzekutimit të masës sigurisë të caktuar ndaj shtetit tjetër në hetim, me inicialet DM i cili ka qenë fadromisti, në kohën kur ishte kryebashkiak Frantucit, i ishte arrestuar vëllai Albert Tuci në muajin qershor të vitit 2020, gjatë operacionit antidrogë Shënmëri 2020. Albin Kurti ka thënë se pret që marrëveshja që qeveria ka arritur me Bashkimin Evropian për hapat për tensionimin e situatës në veri të Kosovës, të ndikojë që Kosovës të hiqë sanksionet që palet në dialog të jenë të barabarta. Pasi ka lexuar pikat të marrëveshjes që parashikojnë zvoglimin e pranisë policore të Kosovës, në rreth ndërtesat komunale në veri, vlerësimin e vazhdueshmërisht të gjendjes së sigurisë, mbështetjen për zgjedhje të reja në takim të ri në dialog. Kurti ka kujtuar se është Serbia ajo që s'ka pranuar që marrëveshja ligjërisht të obligueshme me Kosovën dhe BE-n i ka bërë të pabarabarta palet ku e ka sankcionuar Kosovën. Unë kam nënvizuar në vazhdimësi që për suksesin e marrëveshjes bazike së pari për të dyja palet, duhet të pranojnë se marrëveshja është ligjërisht obligueshme. Së dyti që marrëveshja duhet të zbatohet, së treti që zbatimi i marrëveshjes nuk mund të kushtëzohet. Së katërti që të dyja palet duhet të kenë mundësinë të negocojnë nga pozicionet të barabarta, gjë që është cënuar prej vendosjes së masave të përkohshme kundër Kosovës nga ana Bashkimit Evropian, ka deklaruar kryeministri Kurti. John Bolton, ish këshilltari i sigurisë kombëtare të SHBA-s, ka folur në lidhje me situatën e tensionuar mes Kosovës dhe Serbisë. Ai tha se kërcënimi i vërtet me të cilin po përballemi të gjithë është nga Moska. Mëteja i shtoi se mosmarrveshjet që janë evidente duhet të vijnë nën kontroll. Nga jashtë duket sikur kemi humbur mundësinë për të zgjidhur me diplomaci fërkimet e dukshme mes Serbisë dhe Kosovës. Shumë njerëz janë përpjekur për disa kohë në këtë drejtim. Nuk e di se çfarë ka shkaktuar shpërthimin e fundit. Jam i sigurt që arsyet janë komplekse, por mendoj se në perspektivën e Europës si një etër edhe të Shteteve të Bashkuara, duke patur parasysh luftën në Ukrainë, nuk është momenti ku tensionet tjetër kund në kontinentin europian, në Ballkan apo kudo gjetkë, duhen lejuar të shpërthejnë. Bolton komentoi dhe propozimin e kreut qeverisë shqiptare Edi Rama për konferencën e nivelit të lartë të thirrur nga Franca dhe Gjermania, mbështetur nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara për situatën e tensionuar Kosovë-Serbi. Bolton tha se sa më shumë palë të përfshihen në negociata, aq më e vështirë do të jetë arritja e marrëveshjes, por kujtoi se edhe në Amerikë e kishin patur një rast të tillë diku dhe dikur. Do të ishte më mirë që Kosova dhe Serbia të përballeshin në një ishull ndoshta në Egje, pa shumë spektator përreth, dhe pas kësaj mund të ketë marrëveshje, deklaroi John Bolton. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, duke komentuar sanksionet e vendosura ndaj Aleksandar Vulin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka kujtuar se ndaj tij janë vendosur sanksione, por për këtë nuk i ka interesuar. Dhe me u vendosën sanksione në vitet 1998 dhe 1999, nuk më intereson të shumë të them të drejtën. Dhe presidenti Vučić edhe theksoi se politikën e tij nuk do ta udhëheqin amerikanët, rusët apo dikush tjetër. Politika që unë drejtoj duhet të jetë më mirë për Serbinë dhe popullin serb, theksoi Vučić, duke shtuar se të njëjtën do të përgjigjet më në detaje për temën non grata të Vulin, duke vlerësuar se sanksionet nuk janë shkak të krimit, por për shkak të qëndrimit të Vulin ndaj Federatës Ruse. Presidenti Aleksandar Vučić ka thënë se thesari i SHBA-s nuk ka vendosur sanksione ndaj kreut të Agjencisë së Inteligjencës së Sigurisë Vulin për ndonjë krim apo korrupsion, por për shkak të marrëdhënieve të tij me Rusinë. Madje i pyetur se për këto sanksione u vendosen ndaj Vulin e jo ndaj ministrit të punëve të mbrojtshme të Kosovës, Xhelal Zvelça. Pyetja ime është se si këto sanksione kundër Vulin, por jo sanksione ndaj Zvelçës, e po nuk jam budalla. E di se çfarë kam folur gjatë këtyre muajve dhe çfarë kam thënë, dhe çfarë më është thënë mua, ka thënë Vučić.
Aleksandër Vulin, drejtori i Agjencisë së Sigurisë dhe Informacionit në Serbi, është vendosur në listën e sankcioneve të Departamentit të Thesarit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë mediat botërore i kanë kushtuar faqet e tyre të para apo editoriale dhe opinione këtij fakti. Reuters raporton se Vulin ka lektësuar aktivitetet dashakeqse të Rusisë që degradojnë sigurinë dhe stabilitetin e Ballkanit Perëndimor, duke i ofruar Rusisë një platformë për ndikim të mëtejshëm në rajon. Politiko ndër të tjera shkruan se në muajin dhjetor Vulin u bë shefi i ri i spionëve të shtetit ballkanik, pasi shërbeu si ministri i brendshëm dhe i mbrojtjes si dhe vizitoi Moskën në muajin gusht, pasi refuzoi të bashkohej Perëndimit me sankcionimin e Rusisë. Bloomberg shkruan se SBA ka sankcionuar shefin serb të spionazhit për shkak të akuzave për korrupsion. Ata shtojnë se Vulin është një aleat i ngushtë i presidentit Aleksandar Vučić dhe se sankcionet u vendosën për shkak të pretendimeve se ai ka ndihmuar Rusin të minojë stabilitetin në Ballkan dhe ka lektësuar tregtinë e drogës dhe armëve. The Washington Examiner në një artikull shkruan se Vulin është i preferuar i Kremlinit, një kafsh shtëpiake dhe armik amerikan. Deputetja britanike Alisa Kearns ka reaguar pas lajmeve se Serbia po furnizon me armë Rusinë. Firma shtetërore serbeve e armëve dyshohet se ka dërguar municion belg në Rusi, duke ndihmuar Kremlinin të shmang sankcionet e vendeve perëndimore. Pas raportimit, autoritetet belge kanë vendosur të pezullojnë licencat për Serbinë. Mbretëria e Bashkuar duke gjithashtu të pezulloj licencat e armëve për Serbinë për të lejuar një hetim të menjëhershëm të pajisjeve britanike, deklaroi deputetja. Ajo kujton se këtë thirrje të ngjashme kanë bërë disa muaj më parë, pas shqetësimeve rreth keqpërdorimit të mundshëm të ekspertëve të mbrojtjes. Kryetarja e Komisionit për Politikë të Jashtme e Parlamentit Britanik disa herë ka dënuar politikat e shtetit serb në raport me pushtimin rus në Ukrainë. Zëvendës kryeministra dhe ministra e jashtme e Kosovës Donika Gërvalla foli dhe për zhvillimet e fundit në Kosovë dhe zbatimin e dakordësisë së përshtetësionimin e situatës të arritur në Bejen. Ajo gjithashtu ju rikthye edhe një herë deklaratës së saj se BE-ja pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës në aspektin e sigurisë është një tigër prej letre. Gërvalla shtoi se deklarata e saj u tjetërsua nga Lejçak dhe u përgjithsua, ndërkohë që ajo e tha të vetëm në aspektin e sigurisë. Ministra e jashtme e Kosovës shtoi se Kosova duhet ta ketë të qartë se në aspektin e sigurisë nuk duhet të mbështetet vetëm te Bashkimi Evropian, por më kryesore është mbështetja amerikane. Sipas asaj, fati i mirë i Kosovës është që BE-ja dhe SBA-ja janë në sinkron me njëra tjetrën për sa i përket sigurisë në Kosovë. Po të mbështetemi vetëm në BE për çështjet e sigurisë, atëherë kam frikë se sot nuk kemi zgjedhur rrugën e duhur. Por ne nuk kemi këtë sfidë pasi SBA-ja dhe NATO, siç e kemi parë në samitin e NATO-s, janë të përkushtuar në rajonin tonë dhe së bashku me BE-ja ne do të gjejmë zgjedhjet e duhura, tha Gërvalla. Albin Kurti ka thënë se pret që marrveshja që qeveria ka arritur me Bashkimin Evropian për hapat për tensionimin e situatës në veri të Kosovës, të ndikojë që Kosovës të hiqë sanksionet që palet në dialog të jenë të barabarta. Pasi ka lexuar pikat të marrveshjes që parashikojnë zvoglimin e pranisë policore të Kosovës, në rreth ndërtesat komunale në veri, vlerësimin e vazhdueshmërisht të gjendjes së sigurisë, mbështetjen për zgjedhje të reja në takim të ri në dialog. Kurti ka kujtuar se është Serbia ajo që s'ka pranuar që marrveshja ligjërisht e obligueshme me Kosovën dhe BE-n i ka bërë të pabarabarta palet ku e ka sankcionuar Kosovën. Unë kam nënvizduar në vazhdimësi që për suksesin e marrveshjes bazike së pari për të dyja palet, duhet të pranojnë se marrveshja është ligjërisht e obligueshme. Së dyti që marrveshja duhet të zbatohet, së treti që zbatimi i marrveshjes nuk mund të kushtëzohet. Së katërti që të dyja palet duhet të kenë mundësinë të negocojnë nga pozicionet të barabarta, gjë që është cenuar prej vendosjes së masave të përkohshme kundër Kosovës nga ana Bashkimit Evropian, ka deklaruar kryeministri Kurti. Presidenti kroat Zoran Milanović, i cili po merr pjesë në samitin e NATO-s në Vilnius, tha se për sa i përket Serbisë është mirëpritur në Bashkimin Evropian, por edhe se ka vende anëtare për të cilat çështja e pavarësisë së Kosovës është e diskutueshme. Milanović tha se në samit ka folur për situatën në Kosovë dhe për sulmin ndaj KFOR-it dhe nevojën e njohjes së pavarësisë së Kosovës. Lidert e Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Malit të Zi, zlet privitësh janë të mirëpritur në aleancën ushtarake dhe demokratike. Me delikatën në bot, ulin me ne në NATO në bazat e barabarta dhe negociatat për BE. Ato janë diku atje, askund madje është diskriminim, është një kontradiktë pa qëndrueshme, tha kreu i shtetit kroat. Vendosja e kreu të BIA-s Aleksandër Vulin në listën e sankcioneve amerikane është një mesazh i qartë amerikan për Serbinë, se duhet të marrë një vendim të qartë
dhe të distancohet nga element që duan të cënojnë stabilitetin dhe integritetin e sistemit të sigurisë në rajon. Reagimi më i keq i autoriteteve serbe do të ishte shpërfillja e këtij vendimi të administratës amerikane, ose fillimi me sulme mediatike sepse arsyet e futjes së tij në listë janë më se serioze, thotë bashkëbiseduesja e Danas për përfshirjen e Aleksandr Vulin në listën e zezë amerikane. Rada Trajković, politikane nga Kosova, e cila ka patur probleme të shumta me policin dhe shërbimin kur ishte Vuli në krye të saj, thot se nuk është rastësi që ky vendim është marrë me 11 korik, ditën e fillimit të samitit të NATO-s në Vilnius, ku diskutua për të ardhmen e sigurisë e Europës. Ky është një mesazh i qartë amerikan për Serbin, që në këto diskutime duhet marrë një vendim të qartë dhe të distancohet nga elementet që duan të cënojnë stabilitetin dhe integritetin e sistemit të sigurisë në rajon, deklaroi Rada Trajković. Ministre e punëve të jashtme e Kosovës, Donika Gërvala, komentoi përplasjen Rama Kurti pas dërgimit nga kryeministri shqiptar të draftit për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Gërvala u shpre se Edi Rama nuk mund të sillet me Kosovën si i dërguar i Bashkimit Evropian, pasi Kosova Shqipërin nuk e sheh si pjesë të skenës ndërkombëtare, por si shtetin motër. Nuk i takon as kryeministrit të Shqipërisë dhe kryeministrave të vendeve të tjera në rajon që të na tregojnë se ku mund të qëndrojnë kryetarët e komunave të zgjedhur me votë. Ne jemi mirënjohës pa ata që përpiqen të kontribuojnë, por kontributi nuk jepet duke anulluar mbledhje apo duke deponuar drafte në Berlin dhe Francë, por duke ulur së bashku dhe duke gjetur zgjidhje që funksionojnë, tha Donika Gërvala. Analisti dhe publicisti Mero Bazi shkruan se Albin Kurti më në fund u dorëzua përballë sanksioneve të Bashkimit Evropian, edhe pse në fillim tha shpresoj të mos zgjasin shumë. Duke i cilësuar ato si të padrejta, ndërsa kritikat e sekretarit Blinken si naive, ai pranoi dje zyrtarisht se ka pranuar të tërheqë policinë nga veriu i Kosovës dhe të mbajë zgjedhjet e reja në katër komunat me shumicë serbe. Sipas tij, asgjë e re nuk ka ndodhur në harku në këtyre dy javësh për të dorëzuar, përveç publikimit të audio përgjimeve të shefes së grupit parlamentar të Albin Kurtit Mimoza Kusari me liderin famkeq të serbëve Milan Radojčić. Bazet thosë se kryeministri populist i cili bënte sikur luftonte për të mbrojtur veriun e Kosovës, në të vërtetë rezulton i koordinuar me qarqet ekstremiste serbe. Për këtë situatë, në momentin që u bën publik pazarët e tij, ai u dorëzua. Sipas Mero Bazës, dorëzimi i Albin Kurtit është një akt pozitiv për Kosovën, por një akt që vjen me një faturë të rëndë, të cilën do ta paguajnë gjatë, pasi Kosova ka dëmtuar në mënyrë të pakthyeshme besueshmërinë e saj si shtet në raport me Perëndimin. Albin Kurti nuk u dorëzua si u mbush mendja befa se të dëgjoj Perëndimin, por u dorëzua si u zbuluan pazarët me serbët, shkruan Mero Baze. Presidenti serb Aleksandr Vučić ka deklaruar se në periudhën e ardhshme do të pasojë mashtrimi i Perëndimit në lidhje me Kosovën. Do ta shihni një truk të cilën do ta paraqesin disa nga Perëndimia që është ktheuni dhe bisedoni normalisht. Ne kemi arrestuar 40 serb, i kërcënojmë pak se të vazhdojnë të arrestojnë për diskalim. Është kur të tërhiqe 25% e diçkaje. Askush nuk e di se çfarë do të thotë kjo, por ato po kërkojnë arsye të mjaftueshme për të fajsuar Serbinë, sepse duhet të mbrojnë bebën e tyre, ka pretenduar Vučić. Ai ka thënë se i ka dërguar një kërkesë zyrtare sekretarit të përgjithshëm të NATO-s për takimin dhe se pret që takimi të mbahet në ditët në vijim.